Duhej të kishte përfunduar për 18 muaj, por përfundimi i punimeve në aksin rrugor Qafbull-Martanesh duket ende shumë i largët. Investimi i qeverisë shqiptare nëpërmjet autoritetit rrugor shqiptar nisi që në vitin 2023, por punimet po ecin me ritme shumë të ngadalta. Bashkimi i kompanive fituese BEIS SHPK Vëllezërit Hysa Ergji nuk kanë mundur ta përfundojnë në kohë sipas kontratës këtë investim, duke lënë qindra e mira banor të Martaneshit e subjektet minerare që ushtrojnë aktivitetin e tyre atje në pritje. Afati për dorëzimin e objektit është shtyrë disa herë me kërkesë të firmave zbatuese të projektit, ndërsa nuk dihet nëse ka kaluar edhe afati i fundit pasi ligji lejon maksimumi deri në 2 herë shtyrjen e afatit për përfundimin e punimeve. Në kantierin e ndërtimit që nis nga qafa e Bollit deri në Kras të mungon tashmë dhe tabela informuese e investimit, e cila është e dëmtuar dhe e shkatëruar për shkak se është vendosur 3 vite më parë. Banorët e Martaneshit kërkojnë që ky investim të mbyllet dhe problematika me këtë rrugë, e cila edhe sot është e pasigurt për kalimin e automjeteve, të marrë fund të një here për gjithmonë. Vlera e këtij investimi është në shifrën e 11 milionë eurove dhe projekti përfshin sistemimin dhe asfaltimin e aksit prej 16 kilometrash.